Tare nga një ranë, por nga ana tjetër flet edhe për opsionin e një paqe, por opsioni i paqes varet se si mbi çfarë premisash do të projektohet ky plan i tillë. A do të pranojë Rusia aktuale të bëjë një hap, një marsh prapa apo shumë të rëndësishëm që do të thotë rrëzimin e amendimit kushtetutës saj, e cila njeh 18-20% territorit Ukrainas, ato 4 rajonet që i kemi përmendur, pjesës lindore si pjesë integrale Federatës Ruse, dhe ky është pyetja e parë që ngrihet. Nëse do të ishte një marsh pas, do të thotë që simbolika, narrativa, mesazhi i Putinit dhe i Kremlinit është që ne mund të pranojmë, mund të bëjmë një koncesion për të pranuar disa opsione për paqen që do të thotë një autonomi, domethënë një version jo autonomie, por një vend i ndërmjetëm ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës me një mbikëqyrje ndërkombëtare, etj, opsione që i kemi diskutuar, por ky është opsioni parë. Opsioni dytë, Zelenski shkon te Shtetet Bashkuara që janë superfuqia involvuar më shumë se kush do tjetër në këtë konflikt. Ka qenë prej 20 vitesh nëpërmjet shërbimeve të inteligjencës CIA-s, mandej edhe Britania e Madhe si aleate pa diskutosh me Amerikë. Po edhe aktori që kërkon Putin të avolin, Shtetet Bashkuara. Po, e kërkon, a do të bëj koncesione Putini lidhur me situatën aktuale në teren, edhe situatën juridike të 4 rajoneve Donbasi, Luhanski, Zaporizhje, Kersonit. Kjo është ajo pyetje e madhe, 100 milionësh po themi, a do të bëj në qoftë sa i heq atë që quhet kufizimin, pengesën kryesore, pra por i ka menduar kushtetutën dhe a do bënte hapa pas Putini që të bisedonte me Ukrainën dhe mandej me Shtetet e Bashkuara, po megjithatë gjithmonë natyra njerëzore arrin se diktatorët dinë se edhe si të dalin. Patjetër, edhe si të humbasin me fitore. Po, patjetër edhe ndërtohet shumë mirë that. Pra janë gjithmonë nuancat e një projekti paqes, paqe të cilat ekzistojnë, po do të shohim në takimet e javës që vjen 26-27 ku Zelenski do të takojë Biden, Kamala Harris edhe Donald Trumpin, pra dhe dy kandidatët, dhe duhet dim diçka që në Shtetet Bashkuara, këtu vim të Putini, për të kuptuar do të kenë ndryshim të politikës tyre për kundrejt Ukrajinës, a i ka thënë njërë, kam takuar 3 presidentë Amerikanë, por më ka lënë përshtypjen që ato që quhen strategjitë e politikës së jashtme kanë qenë të konceptuar aq mirë që sa që te kalonin ata ishin vetëm përçues të këtyre strategjive dhe kemi të bëjmë me shtetin e thellë që quan Trumpi, o ne quajmë infrastruktura ose ajo që ka qenë dikur me një preardhje që nga shekulli 19 në Amerikë, jo deep state, por është administrata ose shpura e diplomatëve, burokratëve, diplomatëve, njerëzve, strategëve ushtarak të spionazhit amerikan që janë mira njerëz si punojnë, të cilët edhe konceptojnë, farktojnë politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara. Pra, cili do qoftë kandidati? Cili do qoftë presidenti? Ka një kuadrat brenda të cilit duhet të lëvizë dhe nuk mund të shkon deri në cept të saj, por nuk kalon. Shtuar dhe Trumpin fillimet e tij, pastaj ju konformua atyre që janë linjat e politikës jashtme amerikane. Prandaj aktorët janë Rusia, shtetet caktuara evropiane, Gjermania është një aktor, por është aktori natyre rajonale. Edhe Shtetet Bashkuara që është në nivel global. Plan paqe. Por fakti që ka një plan dhe Zelenski po i prezanton një plan për këtë çështje Shteteve të Bashkuara, do të thotë që ka një farë ndryshimi apo një qasje tjetër, apo palët po shkojnë drejt ndoshta bisedimeve, se s'po them një marrëveshje. Po janë tentativat për shkuar drejt bisedimeve. Po Zelenski është shumë me një kalendar shumë të shpejtë, mendon që të ketë një plan pare përpara zgjedhjeve në Amerikë, po ka ngel shumë javë, shumë pak javë përpara. Dhe kam përshtypjen se Zelenski është thjesht përçuesi atyre që i thonë. Në një farë mënyrë, ja japin planin edhe pastaj ky e merr planin dhe e çon nëpër kancelarit. Rezultoi një shtetar shumë interesant, për më tepër që shme i prerdhe nga komunitet, ai është ukrainas, por nga komuniteti hebrej ukrainës, dhe është njeriu që sfidoi Putinin. Vërtet, po të kesh mbrapa Britaninë dhe Shtetet e Bashkuara, dritan ti e di që çdo njeri bëhet udhëheqës i madh. Ka që nuk bën, sepse kanë ante tyre dopta, po futemi në temën e leadershipit që ato ngelen për të diskutuar. Po, ka pasur një plan, propozim për plan paqe nga kancelari i Gjermanisë, po më duket gjash. Scholz kërkonte që edhe Putin, pra kishte një farë lëvizje të përfshihet tek bisedimet për paqe. Po, jo si bisedimet e Zvicrës në fillim të verës që shkoi, ku mori pjesë vetëm Ukraina dhe disa shtete, por të përfshihet edhe Rusia në bisedimet e paqes. Gjermania dhe Rusia kanë qenë dy aktorët kryesorë, të cilët kanë diskutuar dominimin nga Evropa Qendrore dhe në Evropën
veriore dhe po ta shikojmë në situatën aktuale Putinit, ai që quhet koncepti botës ruse, që ishte pak megaloman që ka konceptuar flitet Aleksandr Dugin, parashikonte jo vetëm Ukrainën si pjesë integrale, po do të shtyhej në veriun e Evropës, madje edhe Serbia do të ishte pjesë e konceptit botës ruse, deri diku influenca mbi Kazakistan, një rimishërim i një Rusie neoimperiale. Po në kushtet aktuale që ishte e para njëherë vendet e veriut e Evropës ishin me demokracitë konsoliduar, mirëqenie sociale, aleat të perëndimit tani u futën NATO, vendet baltike kanë siguruar NATO independencën. Serbia është një në një betejë rajonale ballkanike për orientimin e saj. Ajo do botën e saj, botën. Po patjetër. Dhe i ka ngelur vetëm Ukraina për të përmbushur atë që quhet në thonjza doktrinën e Duginit dhe Scholz-i propozoi, duhet ta dim që gjithmonë me krimin e rajut gjerman ka pas marrëdhënie trajta të një ambivalence me marrëdhëniet ruso. Gjermani në kohën e Bismarckut, Bismarcku futi në një aleancë Rusinë me perandorinë Habsburgase për të ruajtur krijesën e tij që ishte Gjermania, por ishte një gjë gjithë që nuk e fshite dot, pasi në thelb nuk është se e deshte Rusinë, pastaj morën trajtat e një luftë në parë botore ku Gjermania gjatë, domethënë mësimeve ushtarake ka ju ka dhënë trajt dhe formë independencës dhe të Ukrainës të vendeve baltike, pasaj ko e bashkimit sovjetik edhe ko e luftës to, dhe tani Gjermania që është një aktor, por ka një problem aty, ka një handikap, pasi Gjermania e ka zgjedhur anën e saj, pra është ndërfurnizuesit dhe kryesorin e Evropë me armë i Ukrainës, dhe nga Kremlini dhe diplomacia ruse nuk shihet si më si një aktor neutral. Dhe dyta, nuk do të ketë në këto kushte nuk do të ketë një mundësi të një ripërtërirje të një marrëveshje Minsk 1, 2 ose 3 që mund të jetë dhe rrezohet i hidhet poshtë. Kjo dhe e katërta Scholz-i propozon në terma simbolik, narrativa, por nuk ka një plan të detajuar, do shta ka një plan, por nuk është bërë ende publik, dhe mande e pesta ka pas dhe reagime të brendshme, pasi gjithmonë janë ato shkak pasoj, qëndrimet e politikës jashtme në Gjermani, kemi pas zgjedhjen dy lande, Saksoni dhe Turingen, pas ka fuqizuar ekstremistët. Jo vetëm ekstrem, ka pas një reagim nga CDU-ja, e cila e quan jo shumë luajal në terma, përfaqësues politikës jashtme, propozimin e Scholz-it për kundrejt Rusisë edhe Ukrainës. Pra, ka përpjekje për paqen, ose testime për paqen, në momentet kur kemi arritur në momentet më të egra, më të vështira të luftës ose të betejës. E kuptoj. Shkojmë pak në lindjen e mesme. Ministri i Mbrojtjes i Izraelit tha se tashmë inteligjenca ushtria zhvendoset në veri të Izraelit. Po zhvendosen nga përplasja me Hamasin, përfundoi Hamasi dhe tashmë duhet të një luftë me Hezbollah, është një përpjekje e Izraelit për të luftuar armiqtë e saj që e kanë rrethuar. Po shiko, e para një në terma strategjik është betë pjesë për pjesën e Izraelit që ndajet kufiri jugu me veriun, pra kufiri verior me atë jugor, pra Izrael-Liban. Dyta kemi të bërë me një organizatë e cila është me realizuar në planin strategjik, po dhe deri diku ideologjik se sa Hamasi pasi ka funksionuar brenda një shteti kom që ka qenë Libani, nuk ka qenë brenda territore palestineze, që kanë qenë më shumë në kontrol nga shteti hebre, dhe ka pas një piknisje partia e Zotit, që e quaj në vidin 1982, kur garda kombëtare iraniane mundësoj krijimin e kësaj formacioni që është ideologjik dhe ushtarak me përbërje shite dhe kështu urrit në një mënyrë të tillë brenda një shteti kom si Libani, sa tani ka shtrirë tentakula dhe ka influencon, kontrollon politikën, ka kontrollon dimensionin social, ka dhe një tësër shkollash që kontrollohen prej tij, prandaj sulmi i Izraelit në koncept drejtohet kundër një aktori shtetëror që është Libani, por në fakt kundër një aktori jo